Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ziadin Sela nga Alianca për Shqiptarët ofron kushtet mbi përfshirjen e tij të mundshme në bashkëqeverisje me koalicionin Vlen. Sipas tij, çdo diskutim për përfshirjen në ekzekutiv duhet të bazohet në kushte të qarta politike. Ai kërkoi nga shumica në pushtet zbatimin e parimit të Badenterit të gjykatën kushtetuese të Maqedonisë së Veriut. Për Ziadin Selën, ky është një hap i domosdoshëm për garantimin e barazisë dhe përfaqësimit të drejtë, veçanërisht për komunitetet jo shumicë të vend. Ai shtoi se pa përmbushjen e këtij kushti nuk mund të ketë marrëveshje për hyrjen në qeveri. 9 maj është dita e paralajmëruar nga koalicioni Vlen për mbajtjen e Kongresit të Bashkimit për shndrimin e tij në një subjekt të vetëm politik. Sipas tyre, ky proces përshkruhet si një hap i pjekur politik përmes të cilit 5 subjekte do të bashkohen në një strukturë të vetme me emër, drejtim dhe program të përbashkët. Vlen bërë të ditur se në fokus të platformës së re do të jetë sundimi i ligjit, lufta kundër korrupsionit, ndërtimi gjyqësorit pavarur, avancimi i integrimit evropian, partneriteti me NATO si dhe ruajtja e familjes, traditës, kulturës dhe identitetit. Në Kongresin e Bashkimit pritet të marrin pjesë rreth 850 delegatë, të cilët do të formalizojnë këtë proces unifikimi politik. Pas zbatimit të masës së sigurisë, detyrim paraqitje në prokurorinë e posaçme antikorrupsion, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se nuk publikon dosjen Balluku për të mos zbuluar dëshmitarët dhe të penduarit të drejtësisë. Aty ka bashkëpunëtor të drejtësisë dhe unë në asnjë rrethan nuk pranoj kurrë që ata të tradhtohen. Jo, për mua bashkëpunëtorët të drejtësisë janë njerëz shumë të çmuar, pavarësisht se kanë bërë gabime, pavarësisht se kanë, por në fund të fundit i kanë thirrë vetes dhe kanë gjetur 1 miligram njeri dhe njerëzore që t'i shërbejnë shoqërisë me dëshminë e tyre. Para medjave, ish-kryeministri demokrat vijoi dhe me akuzat ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve për çështjen penale të ngritur ndaj tij për korrupsion. A mund të imagjinoni ju që dëshmia e Jerenës në 2 faqe gjysmë ka vetëm firmën e Jerenës dhe administrohet në dosje gjyqësore pa firmën e hetuesit. Bota. Tërheqja një pjesë të trupave amerikane nga Gjermania është mesazhi i qartë i Trumpit për Europën, komenton sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Mark Rutte deklaroi se udhëheqësit europianë morën mesazhin e zhgënjimit të Donald Trumpit për Iranin me zë të lartë të qartë dhe po ndërmerren veprime. Pas mbërritjes në samitin e mbajtur në Armeni, sekretari i përgjithshëm i NATO-s konfirmoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës u zhgënjyen disi nga reagimi europian ndaj situatës aktuale në lindjen e mesme. Mersta të dielën se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të stacionojnë raketa lundrimit Tomahawk në Gjermani për momentin, duke shtuar se vendimi nuk ishte i lidhur me kritikat e tij ndaj presidentit Donald Trump. Të shtunën Trumpi tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës planifikojnë të zvoglojnë me më tepër se 5000 praninë e trupave të tyre në Gjermani. Kryeministri britanik Keir Starmer deklaron se përfshirja e Londrës në nismën e Bashkimit Evropian për kredin prej 90 miliardë eurosh për Ukrainën do të forcojë marrëdhëniet me vendet e Unionit. Starmer shpall ofertën e Britanisë së Madhe në takimin liderëve evropian në kryeqytetin armen Yerevan. Për sa i përket huas së Bashkimit Evropian, për cilën tha se po diskutojnë pjesëmarrjen, ajo është e mirë për Ukrainën sepse do të jap kapacitetin që i nevojitet dëshpërimisht në vitin e 5 të këtij konflikti, tha Starmer, duke folur për mediat gjatë mbërritjes në samitin e Komitetit Politik Evropian. Britania e Madhe gjithashtu do të vendosë sanksione të reja ndaj kompanive ruse me qëllim për fshirjen e zinxhirëve të furnizimit ushtarak, sipas Downing Street. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.